një anije tip velier ka ngecur në cekti në triportin e vlorës, ndërsa roja bregdetare, po përpichet për të nëzjer me vinç, pasi nuk mund të tërhishet me anije sepse është shumë afrë breg Mjeti ishte me flamur italian dhe me ku i një qift Ukrajinas dhe një rusë të cilët janë larguar për në vendin e tyre, duke lënë në anije vetëm kapitenin e anijes. Mësët se shkak për incidentin është bërmos orientimi e ku i pashit, qka ka bërë që në vend që të shkonin drejt portit të vlorës, Ata janë drejtuar gabimisht drejt riportit, raportohet se nuk ka dëmë në njerëz apo materiale.